Windows, përveç mundësis për ta fikur dhe ristartuar kompjuterin, ju ofron dhe dy mënyrat e tjera për të ruajtur energjin kur nuk jeni duke përdorur PC-n apo laptopin tuaj. Mënyra e parë, të cilën shumë prej jush e kanë hasur shpesh, quhet sleep. Në sleep, kompjuteri ndalon çdo lloj veprimi. Të gjitha programet e hapura ruhen në memorie dhe energjia ulet në mënyrë drastike. Teknikisht, kompjuteri qëndron ndezur, por përdor shumë pak energji. Kur ju duhet të largoheni për pak kohë nga kompjuteri, mund ta vini këtë të fundit në sleep, pasi ju duhen vetëm pak sekonda që ta zgjoni sërish dhe të vazhdoni punën që lat përgjysëm. Ndërsa mënyra tjetër quhet hibernate. Kjo është shumë e ngjashme me sleep, por në vend që t'i ruaj programet dhe dokumentat e hapura në RAM, ajo i ruan në hard disk. Kjo e lejon kompjuterin të fiket plotësisht duke mos përdorur fare energji. Në momentin që e ndizni, çdo gjë hapet aty ku e lat. Kjo mënyrë kërkon pak më shumë kohë të ndizet. Ndaj përdoreni kur keni ndërmend ta lini kompjuterin për një periudhë të gjatë dhe nuk doni të humni punën tuaj. Për të vënë kompjuterin në sleep, mjafton të shtypni butonin e power në menun start dhe pastaj sleep, por do vini re që mungon opcioni i hibernate. Që ta shfaqni, hapni control panel, duke kërkuar nga menuja e start, shtypni hardware and sound, dhe pastaj power options. Në krah të majt, klikoni mbi choose what the power buttons do, dhe aty do mund të zgjidhni se çfarë ndodh me kompjuterin tuaj nëse shtypni butonin e ndezjes, apo nëse urni kapakun në qoftë se jeni në laptop. Dërsa më poshtë, keni të listuara opsionet që shfaqen kur shtypni butonin e power. Dhe do vini re që Hibernate nuk është i zgjedhur. Që ta bëni check dhe atë, si fillim tregoni që jeni administrator i kompjuterit, duke shtypur change settings that are currently unavailable, dhe klikoni katrorin e Hibernate. Tani, po të shtypni butonin e power në menun start, do shihni që do ju shfaqet dhe butoni i Hibernate. Dëgjohemi dhe radhës.